Një... Të kontekst të shkotë të zgjatër, sepse Belindi ka halën e qytetarë, Belindi ka halën që të denoncoj aferat korruptive, ka halën që të gjithë zgjidhje për problematikat e qytetit, si shdo po bënë, duke dhe në alternativën e vetë dhe programin e vetë, që ofkjo me ulljën e taksave 30%, që ofkjo me transportin publik falas, që ofkjo me nënkalimin të në qëndër të Tiranës, pasi si që dini dhe ju vetë, se të gjithë kemi kaluar aty, mendosh 4 herë për të shkuar te qendra e Tiranës, e dim gjithë që zgjat 5 orë rruga pasi është trafiku te i rënduar për shkak të një vjedhje 40 milion euro që ka bërë Erion Veliaj me një pllak që ka vendosur në shesh, ku në verë nuk dalin dot njerëzit se është shumë vap, ku në dimër nuk dalin dot njerëzit aty se bie shi. Pra një pllak kot që është bërë vetëm për të vjedhur parat, e cila për së vërtetës çoi deri në përmbytjen e një pjese të bashkisë së arkivave të bashkisë dhe të bibliotekës kombëtare, që nuk duhen harruar. Pra, në këtë kohë ku duhet merremi me krimet monstruoze që ai ka bërë, dhe me problemet dhe hallat që kanë qytetarët shqiptar, për shkak se ai s'ka çartot, që ka ngel vetëm ajo lopata në dorë që do t'i hapi varrin vetes me atë, shpik një gjë idiote si çështja e diplomës. Edhe një herë, thon shkurt dhe thjesht, kam rik nuk të pranoj në universitet pas patë diplomë gimnazi. Nuk e di çfarë ku ka shkuar ai on Belie, se unë nuk e di ku është ai universiteti. Si të duket kjo mënyra e të bërit fushat?